Apo jetojmë në fundin e kohërave? Mund mos këtë patur kur një kod tjetër një histori, kur profecit e fundit kohërave të kënë qenë më në përputhje me kulturën dhe rëthanat e botës sonë nga sa janë sot. Unë besoj se ka dhjetë fenomene që ne po ishoj me sytanë të cilat janë registruar sheku i më parë në profecit e biptës. Të pari të rëthanëve tonën në dritën e këtyre profecive, Duhet të në japë zgjidhje, qëllim dhe shpresë dhe të nëndimoj të përgjigjemi pyetjeve, qëfar duhet bëjmë ne me botën që në rëthonë, qëfar shprese kemi ne në kohë të tila. Dhe së fundëmi, ku shkojmë prej këtej? Dhe jeni të sigurt, për njerëzit e përëndis, lajmi është gjithmoni mirë pavarësisht shenjave të kohëson që lajmërojnë ditët e fundit. Vetëm unë gjili mund të triumfoj mbi shumë sfida që ne përbalëmi. Dhe fuqie e kërishtit do të bashdoj të bëj këtë, madje edhe në ditët e fundit. Dish një doktor David Jeremia në këtë seriteve qanë bi profetësit në moment vendimtar, dërsa i prezenton një shenjë të kove të fundit. Triumfi i unë gjilit, profetësia për fundimtare, Për mbi 7 djetë vjetë, për 7 dekada, Billy Graham predikohi në ko luftrash, a i predikohi në ko opacheje, a i predikohi në ko trazirash ratsore, a i predikohi kur kombi ynë pokalonte për mes krizash serioze financiare, a i predikohi gjatë pasojave të vrasjes e presidentit Kennedy dhe kur astronautot tanë u ullë në hanë. A i predikohi gjatë administratave të 12 presidentve Amerikanë. A i predikoj gjatë ditve të të mërshme që pasuan një më shtatorin. A i predikoj ndërsa fëmijit e ti rriteshin dhe kur gruaje e ti vdikë. Pavarësisht se qëfar pëndofte në botën tonë, apo në botën e ti, Billy Graham predikoj. Por po ju them se sa koa i predikoj, sepse unë duat ju kujtoj juve temën për cilën a i predikoj. Nuk gjej fjallë të ju them se si është trazuar zemra ime gjatë këtyre javëve të fundit ndërsa kam dëgjuar predikimet e tij. Pavarësisht çështjeve të shumta me të cilat ai u përball, ai u përball me të gjitha ato me një gjë, me Ungjillin e Jezus Krishtit. Ai kur sulkun nuk u ndryshoi, nuk kërkoi ndjes dhe dukej sikur bëhej më i fortë dhe më i mirë ndërsa plakej. Ndërsa unë dëgjoj atë kam gjetur veten duke menduar për fjalët që Pali u shkroi Korintasve kur ai u tha: sepse e vendosa që të mos dit tjetër gjë ndër ju veç Jezu Krishtit dhe atët kryzuar. Tani që jemi në këtë periud pas Covidit në kisha tona dhe në podiume tona, unë besoj se vetë të mundjili është aji që mund të triumfoj mbi sfidat e shumëta që ne po përbalemi në kulturën tonë në këtë kohë. Kështu, unë duhet ju themë së pari se qëfar do të thotë kjo. Në këtë aspektë, Billy Graham ndoj që i apostullin e madhë paljë, i cili si pas romagve kapitulli parë, ishte një shërbëtor i unë gjilit. Tek veprat e apostojve, na jepet historie e predikimeve të paljit dhe në letrat e ti do të shojmë se në përmbajtje në predikimeve të ti është kryqi dhe rinjallja, është unë gjili, a i që është në qender të gjithë Një nga ilustrimet më të mira të përqëndrimit të palit të kungjili gjendet në letrën e kolosianve, Te kolosianëve aje përku vizonë unë gjilin kështu. A i tha, perëndia, në nëndzori nga pushteti e rësirës dhe në qoj në mbretërin e birit të ti të dashur, në të cilën ne kemi shpengimin me antijakot të ti dhe faljen e mëkateve. Ky është unë gjili, këtë predikoje i. Kjo i nevojitet botës, pa krishtin, ne emi në kthetrat e satanit. Por prej dashurisë së madhe të Perëndisë për ne, Biri i ti Tij vetëm, Jezusi, derdi gjakun e Tij për të na shpënguar nga mëkatet dhe për të na dhënë faljen e plotë. U ngrit prej së vdekurish, u ngjit në qiej dhe rimori pozicionin e Tij të autoritetit suprem. Dhe kur ne besojmë dhe pranojmë lajmin e Tij të mirë, ai njëherë na pranon ne në familjen e Tij dhe na merr në, në mbretërinë e Tij. Ky është triumfi i Ungjillit, fitoria e Jezusit për të gjithë ne. Nërsa lezojmë letrën e kolosianve, shojmë disat vërteta për ungjilin që janë shumë të dukshme. Pikë së pari, mesajji i ungjilit është transformuës. Unë kam një mikë, si të shumë nga ju e dinë që është një pastor i kishës më të madhe, ndo është të në botë dhe unë mendoj së është. Dhe a i është pastor i kishës së kalvarit në Hiderabad, në Indi. Sa herë që a i predikon a i bën këtë gjë, a i ngre lartë Biblion dhe thotë, të gjithë librat janë informuës, por vetëm ky libër është transformues dhe bën këtë në mënyrë të ngadaltë dramatike indiane. Kjo është e vërteta. Ky është ndryshimi i ungjillit. Ungjilli i ndryshon gjërat. Un kam pasur kënaqësinë të jem pastor i sinti, kësaj kishe për 40 vjet dhe për 12 vjet para kësaj isha pastor në Fort Wayne, Indiana. Kështu un kam patur mundësinë të shoh atë që ungjilli bën përgjatë shumë brezave. Dhe un kam parë se si unë gjili ndryshon jetën e njerëzve, dhe ndryshon jetën e qifteve, dhe ndryshon jetën e fmive, dhe ndryshon niprit dhe mbesat, dhe ndryshon gjithë familjen, a i ndryshon gjithë shka. Pali u tha kolosianve, e falenderojmë përëndin dhe atin e Zotit ton, Jezu Krisht, duke u lutur vazhdimisht për ju, sepse morën vesh për besimin tuaj në Jezu Krishtin, dhe për dashurin tuaj nda gjithë shenjtorve për shkak të shpresës, që ruhet për ju në qijet, për të cilën keni dëgjuar në fjalët e së vërtetës së Ungjillit. Çgjë e mrekullueshme është Ungjilli, është motori numër 1 i ndryshimit në të gjithë universin. Asgjë nuk mund të ndryshojë njerëzit apo personalitetet, individët apo familjet si Ungjilli. Mesazhi i Ungjillit është transformues. Ja dhe gjëja e dytë. Puna e Ungjillit po përhapet. Pali vazhdon të thotë Unë gjili që arritit e ju si kurse edhe në gjithë botën dhe po jep fryt e rritet. Edhe në kone e palit, a i pa se unë po përhapi dhe po zgjeroj si rrath koncentrik për gjatë gjithë botës që njihej. Jezus i tha, dhe ky unë gjili mbretëris do të predikohet në të gjithë botën si një dëshmi për gjithë kombet dhe atëherë do të vi mbarimi. Nuk e di se si ndiheni ju për atë që pëndodh me unë gjilin, ka disa gjëra dekurajuese që mund t'i diskutojmë, por duke parë gjithë shka që pëndodhë dhe duke patur një perspektivë globale, një pamje shumë më të gjerë të unë gjilit, nga përvoja ime, unë mund t'ju them se nuk kam parë kur në jetën time një moment, kur kemi arritur më shumë njërës, kemi dëshmuar më shumë konvertime, kemi prekur më shumë kombe se satani. Kështu, mesajji unë gjilit është transformues dhe puna e unë gjilit po përhapet dhe ndjekësit e unë po piqen Apostoli Palu tha Kolosianve se a i po lutej, dhe kjo është një nga lutjet më të mira në dhjatën e re, që të mbusheni me njohjen e vullnetet të ti, me gjdo urtësi dhe mençuri frymërore, që të ecni në mënyrë të denjë për Zotin, që t'i pëlqeni ati në gjdo gjë, duke sjell fryt në gjdo vepër të mirë dhe duke u rritur në njohjen e përëndis, duke u forcuar me gjdo fuqi, pas pushtetit të lavdisë të ti për gjdo ngulm e durim me gëzimë. Pali u lutë për besimtarët kolosian, jo vetëm që ata të bëshin të kryshterë, por që të bëshin kryshterë të pjekur, dhe i përdori këto fjalë të mrekuluash me urtësi dhe fuqi dhe durim dhe fjallë ngulme dhe gëzim, se nga ne ka nevoj për këto cilësi jetë në jetën e tyre. Pali i kërkoj përëndis të forcon të kolosianët. Ne kemi nevoj dhe përëndia po e bën këtë, ndërsa bota bëhet më keqë, shërbëtorët e zotit po shtohen dhe kisha e ti po përparonë. Kur unë sho studentët dhe të rinë në këtë kishë dhe në shkolla tona, nuk jam i dekurajuar, jam i inkurajuar. Kemi një brez të ri, rritja dhe zeli dhe përëndishmëria të cilit sigurisht që do të provohet, por a i do të triumfoj në vitet që vinë. Pavarësisht gjithë angti dhe abuzimit të epokëson, unë gjili do të triumfoj për mes kishës, nërsa ne piqemi në krishtin dhe prodhojmë fryte në gjdove për të mirë kur mos e nënblevconi fuqinë e kishës su lokale, nëse kjo nuk është kisha juaj lokale, sigurohuni që kisha juaj e lokale tjetë pjesë e madhe jetë suaj. Kjo është diçka që përëndia ka premtuar të bekoj, e di se kemi shumë organizata para kisha dhe unë i përgëzojt gjitha, por nuk ka asë gjë që përëndia ka premtuar të bekoj si kishën në lokale. Nëse shihni programet e mija, e dini se unë u them njerëzve shkonin kishë. Mos rrinën në shtëpi të na shihnin televizion, shkonin në kish, sepse kisha është ajo që Perëndia ka premtuar. Ai thot se portat e ferrit nuk do triumfojnë kundër kishës lokale, sa nga ju e din se portat e ferrit po punojnë sot. Por kisha e Jezus Krishtit ka premtimin se do të qëndrojë fort. Kështu që pse të mos jeni edhe ju pjesë e kishës? Ndoshta ky është një vend i mirë që unë të ndërthur pak nga reklama ime, nëse nuk shkonin në kish, nga që ju e ndërpret vajtje në kish gjatë Covidit dhe u reatua duke shkuar në kish me pijama, është koha të ktheheni sërish në kish. Dhe kisha ka nevojë për ju dhe ju për kishën. Kështu, mesazhi i ungjillit është transformues dhe puna e ungjillit po përhapet. Dhe ndjekësit e ungjillit po piqen dhe autori i ungjillit, oh, autori i ungjillit është më i madh. Dhe një gjë që duhet ta kujtojmë është kjo që autori i ungjilit është zoti i unë Jezus Krishti. Dëgjoni gjoni i Kolosian vë një, a i është shëmbëlesa e përëndisë të për padukshëm, i par linduri i gjdo kryese, sepse në të u kryuan të gjitha gjërat, a i është për para gjdo gjëje dhe të gjitha gjërat që ndrojnë në të. A i vetë është kreu i trupit pra i kishës, a i është filimi i par linduri nga të vdekurit, për deri sa të ketë parasin në gjdo gjë. Ndërsa ne e shohim Jezusin më qartë, bura dhe gra, unë bëhet më i madhe më i madhe në zemrën tonë. Vdekja e ti bëhet më e mrekulluash, me rinjalli e ti bëhet më mahnitëse, më kati bëhet më i neveritëshëm dhe djalli duket edhe më i keqë. Puna restauruese e frymës bëhet më e fuqishme, përhapja globale a ungjilit bëhet më e rëndësishme dhe lidhja midis gjdo gjëje në Bibël bëhet më e qartë. Dëshira jonë për përjetësin bëhet më e madhe dhe dashuria e Perëndis bëhet më ngazëllyese në jetën tonë. Kur e bëni Jezusin numrin 1, gjithçka tjetër fillon të zër vendin e duhur. A është Jezusi vërtet më i madhi në jetën tuaj? A është ai numri 1? Nëse është në vend të dytë apo të tretë, nuk do të ketë asgjë që të jetë fitimtare në përvojën tuaj. Dikush më tha kohë më parë, vetëm në jetën e Krishtit dorëzimi vërtet sjell si fitore. Kështu dorëzoja jetë në jetën tuaj Krishtit. Sigurohuni të jetë numri 1. Kjo do të jetë edhe më e rëndësishme, ndërsa ne ecim përmes kohëve që kemi përpara nesh. Dhe pastaj tema e ungjillit është energjike. Një shënim tjetër triumfues te Kolosianëve tingëllon si një ushtim trumpete. Ja ku është. Kolosianëve 1:27. Krishti në ju shpres lavdije qëfar slogani, qëfar motoje, në kuptimin e plot, kjo është triumfi unë gjilit dhe ju mund ta personalizoni këtë. Krishtin në mua, shpres lavdje. Në qastin që pranojmë Krishtin si shpëtimtar, a i vjen për mes frymës së ti të mbretroj brenda nesh, dhe një dit ne do të ashojmë atë bal për bal. Një dit shumë shpejt ne do të ecim dhe do të flasim e të si që bëndi shepojt ko më parë, Ne do të ndajmë lavdin e Tij dhe do të kemi pjesë në trashëgiminë e Tij, duke mbërthruar me Të mbi qiellin e ri dhe tokën e re. Një përkthim tjetër i Biblës e thot në këtë mënyrë. Dhe ky është sekreti. Krishti jeton në ju. Kjo ju jep sigurinë e ndarjes së lavdisë së Tij. Kështu, çfarë do të thotë kjo dhe ku shkojmë prej këtej? Çfarë mësojmë nga gjithë kjo që mund ta përdorim në jetën tonë të përditshme? Nëse ungjili është mesajji më i madhë triumfues, nëse është triumfues mbi qdo gjë tjetër, nëse nuk ka asë një problem me cilin përbalemi në kulturën tonë, që nuk ka përcehet për mes ungjili të Jezus Krishtit, dhe ne besojmë se është të vërtet, Biblia thotë se është të vërtet, qëfar duhet të bëjmë tani? Si reagojmë dhe kësaj, si ndjekës të Krishtit? Mirë, pikës të pari, po ju sugjeroj të predikoni ungjilin me buzët tuaja duhet të vazhdojmë të predikojmë Krishtin. Duhet të vazhdojmë të mbajmë kryqin lart. Kolosianëve 1:28 dhe 29 thot Atë që ne e kumtuam, duke e qortuar dhe duke e mësuar çdo njeri me çdo urtësi, që ta paraqesim çdo njeri të përsosur në Jezu Krishtin, për këtë mundohem, tha Pali, duke u përpjekur me fuqinë e tij, e cila vepron tek unë me pushtet. Nuk e di nëse dini këtë, por Pali ishte njeri i rilindjes në shumë aspekte. Nuk ishte asgjë që Pali nuk mund ta bënte, ai ishte student i mirë. Ai ishte shkrimtar, ai ishte teolog. Pali është ai që në thelb filloi të gjitha kishat për të cilat lexonin në Dhjatën e Re. Ai shkroi 12 apo 13 nga letrat në shkrimin e Dhjatës së Re. Ai kishte shumë dhumtin, shumë fusha. Por unë di këtë, po ta pyesni të Palin. Pal, cila është puna që ti bën? Ai do të thoshte, un predikoj. Jam një predikues dhe po të ledzoni shkrimet e ti, ju mund të kuptoni këtë, tek një korintasve 23 i thot, ne predikojmë krishtin të kryzuar, tek një korintasve 9-16 në qovë se unë predikoj unë gjilin, s'ka asgjë që unë të mburëm, 2 korintasve 4-5, sepse nuk predikojmë pra vetën ton, por Jezu krishtin, Zotin, Filipianve një të si ka, si doj që ti jetë me shtiri e o sinqerisht, krishti shpalet dhe për këtë unë gëzohem. Por ju thoni doktor Jeremia, kjo është për ty së ti e predikues. Jo të gjithë janë thirrur të jenë predikues profesionist, por të gjithë janë thirrur të jenë predikues. E dini këtë? Të gjithë jemi thirrur të predikojmë apo të tregojmë lajmin e mirë të Ungjillit. Të gjithë ata që e dëgjojnë këtë mesazh, kudo që të jenë, të gjithë kemi një rol në predikimin e Ungjillit. Ne mund të bëjmë atë që Perëndia na ka pajisur të bëjmë, ai na ka dhënë të gjithë dhuntitë mrekullueshme. Çfarë do qoftë ajo dhunti që Perëndia ju ka dhënë do të ndihmoj në përhapjen e Ungjillit më tej. Ky është kuptimi i predikimit të Ungjillit. Kështu predikoni Ungjillin me buzët tuaja, ja dhe e dyta. Por tretizoni Ungjillin me jetën tuaj. Në vargjet 6 dhe 7 të kapitullit të 2 të Kolosianëve lexojmë ashtu siç e keni marrë Krishtin Jezus Zotin, ashtu pra ecnin të. Duke pasur rëjnë dhe duke u ndërtuar në të dhe duke u forcuar në besim, ashtu si kurse ju mësuan duke u mbushulluar në të me falenderim. Pali tha, mirë, jemi të gjithë kryshterë, tani të jetojmë si të kryshterë dhe të ecim si të kryshterë. Mos jini thjesht të me emër, jini të kryshterë plotësisht derin kockë, jini të kryshterë në gjithë shka që bëni. O, sa duhet të bëjmë këtë sot. Një nga problemet e krishterimit është se shumë njërës që deklarojnë se janë kryshterë nuk jetojnë ndryshë nga njërës të tjerë në botë. Dhe nuk ka pse të jemi njerëz të çuditshëm apo manjak, apo gjëra të tjera që njerëzit mendojnë se jemi. Por duhet të ketë një ndryshim cilësor një jetën ton, Christi, në jetën tonë, nëse Jezusi Krishti është ai që ne themi se është. Eci është një term që shpesh përdoret për të përshkruar jetën e krishterë. Fjala është në kohën e tashme dhe do thot të thotë të ecësh vazhdimisht. Dikush më ka thënë se gjëja më e vështirë e të i krishterë është se duhet të jesh përdit. Asë është kjo e vërteta? është e përditshme, Gjdo di duhet të ngrieni dhe të bëni këtë përsëri. Por jala i mi mirë. është e përditshme, por fryma i përjetë shumë i përëndis jetonë zë mërëntuaj. Dhe ju aftëson të bëni atë që s'mun të bëni vetëm. Ne predikoj mundjilin me buzët tona, por e portretizoj mundjilin me jetën tonë. Njerëzit duhet të shojnë Jezus Krishtin në ne. Charles Spurgeon e quan këtë zbukurim i unëgjilit të stolisësh ungjillin. Ja që farë shkroje, që farë për mirë, i që është e përshtatëshme për ungjillin, mirë, shenjë i përshtatët ungjillit. Zbukurojnë ungjillin me një jetë shenjët, sa i dlirë, sa i pastër, sa i ëmbël, sa qielor, është ungjilli. Vini atëre stolit e shenjë të risë rrëth qafës suaj dhe vërin një si unaza në duartuaja. Ungjilli gjithashtu duhet të zbukurojt edhe me mëshiren, a i është mëshirë, shqirë, a i është dashuri, nuk ka dashuri si kjo, përëndia e deshi aq i që botën atere, stolisën i ungjilin me perlat e përshtachme të mëshirës dhe të mirësis, ndaj njerëzve të tjerë. A i vazhdojnë të thotë ungjili është gjithashtu ungjili i lumëturis, është quajtur ungjili i lavdishëm i përëndisë së bekuar, një përkëthim më isak do të ishte përëndisë së lumëtur. Mirë atere, stolisën i ungjilin duke qenë të lumëtur. Sa nga ju njohin të kryshterë, që duken të trishtuar. Biblia thotë se nëse Krishti është në zemrën tuaj dhe ju keni gëzimin e frymës së shenjtë, ajo që është në zemrën tuaj duhet pasqyrohet në fytyrën tuaj. Kjo s'do të thotë që duhet ecni duke kërcyer gjatë gjithë kohës, por kur të krishterët janë duke ecur me Zotin, siç Pali na udhzon këtu te Kolosianëve, ka një ndryshim cilësor në mënyrën si jetojmë. Ne duhet të ecim me Zotin ashtu siç e kemi marrë atë ne duhet predikojmë mungjilin me buzët tona, të portretizojmë mungjilin me jetën ton, dhe të vëmë në praktikë mungjilin me dashurin ton. Pali thot në vargun 14 të kapitullit 3 të kolosianve dhe për përmbite gjitha këto gjëra, vishni një dashurin, që është lidhja e përsos mëris. E dini një nga gjëra që thuet për Jezusin ishte sa i ishte imbushur me hirë dhe të vërtet. Dhe mua më duket sikur ndërsa shohim botën e krishterë sot, ka shumë njerëz që qëndrojnë në një nga këto të dyja, dhe jo shumë që i kanë të dyja bashkë. Jezusi thasë se duhet të mbushemi me të vërtetë dhe dashuri. Dhe sidomos për ne që jemi besimtarë të Krishtit, ka edhe shumë udhëzime të tjera për të gjithë ne. Por duhet të përfundojmë me këtë varg të çuditshëm në fund të kësaj letre. Ne duhet të duam dhe të mos rreshtim kurrë së dashuri. Ja ku është Kolosianëve 4:17. Pali thotë dhe i thoni arkipit, ki kujdes shërbesën që more në Zotin, që ta plotësosh. Tani këtë duke si një vargit që ditë dhe për qëfar është këtë këtu, dhe kush mund tjetë këtë arkipi, se kam gjuar kur. Mirë, së pari, arkipi ishte djali i Filemonit, unë e dikta. Pali e thrista atë një ushtartë mirë, kështu që duhet ishte një punëtori kryshterë në një farë mënyrë, por vetëm ka ishtë nuk dim shumë për të. Por pali me rakose e ajqë për këtë djalë, sa që dërgoj këtë udzim për të në letrën që u shkroj i kolosianve dhe ja cili si ishte udzimi. Sigurohu që në fund të jetës tënde të kesh bërë gjdo gjë në listë. Bëj gjithë shka që jetë saktuar të bësh, qëfar fjale është kjo sot. Ne besojmë se arkipi e jetoj kështu jetën e ti, por pali e inkurajoj atë. Nuk duhet të lëmë e kajqë, këto kjo është një nga frikrat e mija, që kaj shumë nga njerëzit e përëndis, janë dhenë pas i që në një kohë të caktuar, ndoshta deri në 65 vjeç, duhet të rrinë dhe vegjetojn deri në fund të jetës së tyre në tokë. Shpresoj që ju të mos jeni kështu. Un tashmë ju kam vërtetuar që nuk jam. Edhe nuk kam ndërmend të jem, por më dëgjoni mua. Ka kaj shumë që duhet bërë Dhe unë jam a i që do t'ju them se ka shumë gjëra që i bëja më parë dhe së mund t'i bëj më Por ka shumë gjëra që mund t'i bëj më mirë Sepse kam suar si t'i bëja tonë dër vite Dhe shpesh herë ajo që kam vënë re në kishë është se atëherë kur njerëzit kanë dhuntin që do t'i bëjë ata efektiv, ata vendosin se është koha të shkojnë dhe të bëjnë diçka tjetër. Njerëzit më pyesin se pse vazhdoi të bëj këtë që bëj dhe unë u them kur isha 54 vjeç. Kisha kancer dhe ishte shumë serioz. Ishte i fazës 4 dhe kishte metastaza në të gjithë sistemin limfatik. Nga çdo anë që diskutoj atëherë unë nuk do të isha këtu sot. Perëndia më ndihmoi ta kaloja. Dhe ja ku jam. Po. Zai më dha një vizion të ri për jetën time. Dhe njerëzit më pyesin pse e bën këtë. Unë u them atyre, kur Perëndia më ndihmoi të shërohesha, nuk e bëri që unë të rria diku në plazh. E bëri që unë të shërbeja aty me jetën time. Dhe kam kaq shumë gëzim kur e bëj këtë. E dini, nuk e di nëse është e vërtet për të gjithë, por duket sikur Perëndia e ka lënë më të mirën për në fund, për mua, çdo ditë ngrihem dhe ka diçka të re dhe të gëzueshme që ai bën, dhe që unë s'e kam parë as në ëndër. Jam i kënaqur që më lë jetoja për gjithë këtë sepse është shumë bukur. Unë thjesht dua që ju të shihni nëse mund vini emrin tuaj në këtë varg. Le të themi i thoni David Jeremias, ki kujdes shërbesën që morën Zotin, që ta plotësosh. Vini emrin tuaj këtu dhe kërkojini Perëndisë t'ju ndihmojë të përfundoni atë të që keni filluar. Edini se një nga gjërat që Jezusi tha nga gjërat e pare që letëzojmë për të në Bibël, është se kura i shkoj në tempull me prindrit e ti, prindrit e lana tje, <gjë> një nga gjërat më tipike njërzore që i ndodhin jetën e ti. Dhe Jezusi, që ishte djali vogël, tha, më duhet të mere me punët e ati tim. Me fjallë të tjera, kam një punë për të bërë. Dhe në fund të jetës së ti të natyrshme në tokë, kjo është ajo që Jezusi tha. Atë, unë të kam përlëvduar mbi tokë unë e kam kryer veprën që më ke dhënë të bëj. Tani dëgjoni çfarë tha ai dhe dëgjoni çfarë nuk tha. Ai nuk tha unë e kam mbaruar gjithë punën që duhet bër. Disa njerëz përpiqen ta bëjnë këtë dhe rast dhe nuk u mbetet më asgjë. Ai nuk tha këtë, jo, ai tha unë e kam mbaruar punën që ti më ke dhënë të bëj. Perëndia i jep secilit diçka për të bërë. Nëse duam të dimë se çfarë është, mund ta pyesim atë dhe ai do të na e tho, dhe ne do ta dimë atë që duhet të bëjmë dhe a i në ka dhenë disa dhunti për lavdin e ti dhe disa pun për mbretrin e ti. Sigurone që ti përmbushni, nuk ka përse të dalim të gjallë nga kjo botë, për duhet ta përmbushim punën që përëndia në ka të saktuar. Dhe nëse e bëjmë këtë, ne do të shohim një rigjallërim të shërbimit, midis më shumë njërezve të moshuar në kisha tona, që do tjetë një lavdi për kishën dhe një bekim për më të rindë, që vinë këtu dhe përpishën të kuptojnë se me qfar ka të bëj kisha, Pse duhet të mësojmë atyre të gjitha mësimet e vështira që kemi mësuar ne? Le ti ndihmojmë këtë. Le ti drejtojmë ata. Bibla ka udhëzime që na thon ta bëjmë këtë. Ja çfarë tha apostulli Paul për jetën e tij, por unë nuk dua ja di fare për jetën time që nuk e çmoi ai sa të kryej me gëzim vrapimin tim dhe shërbesën që mora nga Zoti Jezus, të dëshmoj plotësisht ungjillin e hirit të Perëndis. Kështu miq, ungjilli është ai që Perëndia na ka dhënë. Është një gjë e çmuar që ne e kemi, është një bekim i të qenit kristier. Ne kemi këtë gjë të mrekullueshme quaj të quajtur ungjill. Nuk mund të mendoj për asgjë që kërkoi ta përmbushte këtë varg më shumë se sa Billy Graham. Ai ende po predikon dhe zëri i tij i shquar e prek zemrën time dhe më frymëzon të jem një predikues më i mirë. Ai ka bërë më shumë se 400 fushata në jetën e tij, në më shumë se 185 vende. Fushata e ti e fundit ishte në New York në vitin 2005. Dhe ja se që thaj, unë kam një mesaj që Jezus Krishti erdi, a i vdish në një kryq, a i ungrit për sëri dhe a i në kërkoj të pendojmi për mëkate tona dhe të pranojmë atë me antë besimit si zot dhe shpotimtar dhe nëse bëjmë këtë, ne do të kemi faljen e mëkateve tona. A i e thakëtë në mesajin e parë që predikoj dhe e thakë për sërin mesajin e fundit që predikoj. Aja përsollë i shërbesën e fundit në një transmitim televiziv në ditlindjen e tite 95. Kjo është ajo që e i tha. Vendi yn është në një nevoj të madhe për izgjim frimëror, ka patur ko kur unë kam qarnë dërsa kam shkuar nga një qytet në tjetrin dhe kam parë se sa shumë jenë lerguar njerëzit tanë nga përëndia. Nga gjithë gjërat që kam pare të gjuar, ka vetëm një mesaj që mund të ndryshoj jetën dhe zemrat e njerëzve. Unë duat ju tërgoj njerëzve për do e kryqit, kryqit, kryqit kryqit, a ju do dhe është i gatshëm shumë t'ju falë të gjitha më katë tuaja. Qfar dëshmije, për dikë që do t'jetoj ko më pas. Të sho është një burë që filloj të predikon të unë gjilin, dhe ju bëtë gjdo ditë më i fort, dhe i e predikoj unë gjilin pavarsise në gjvendishte, pavarsise në që situat ishte ishte gjithmonë unë gjili. Përëndia në ndihmoft të jemi pastor të tilë dhe predikues të tilë në kisha tona. Sigurisht ishte asin nga ne nuk është Billy Graham, a i ishte unik, por ne kemi të njëti në unë A i nuk i përket Billy Grahamit, unë është durate e përëndis për të gjithë ne. është lajmi i miri Jezus Krishtit për ju, po a i sa është edhe për këdo në të gjithë botën. A i triumfon në bëgjithë tituit kryesor të historisë. Ungjili është e vetëmja reze drite që shkëlqenë në këtë botë e erët, por megavatët e ti janë të palimituar. Ungjili mund të ndryqoj qdo jetë dhe mbi qdo hije, Ne nuk jemi njerëz të mposhtur, ne nuk jemi të mundur, ne nuk jemi specie në zhdukje, si të krishterë. Ne nuk jemi njerëz të shqetësuar se ku shkojmë prej këtej. Ne dim ku po shkojmë, për shkak të Ungjillit. Ne e njohim atë që ka përgatitur rrugën për shkak të Ungjillit. Ne jemi më shumë se fitimtar për me Zotin ton Jezu Krisht, për shkak të Ungjillit, triumfit të Ungjillit. Shpresoj që ta keni zbuluar edhe vetë këtë, pavarësisht çfarë pokaloni. Ungjilli, ngaqë ai është Jezu Krishti, është fitoria juaj. Kudo ku ju shkoni, a i shë drejtu e si juaj. Qfar do që pëndjeni, a i shë presa juaj e vetme dhe e fort. Qfar do që ju shqetson për pjesët që bje në planetin tonë që po shkatrohet, mund të shihni lartë në qilë dhe të shihni atë që erdi posh në tokë për ju. A i shë t'i ullur pikër i shtani në të djath të atit, duke ndërmjetësuar për ne dhe duke pritur, që kur ne të hymë në dera i të në thotë mirë se erdhe në shtëpi, shërbëtor i mirë dhe besnik. Qoftë kjo shpresa jonë. Amen. Faleminderit që më ndoqët sot këtu në moment vendimtar. Sa më shumë të studiojmë shkrimin, aq më shumë kuptojmë se Perëndia ynë i dashur dëshiron të ketë një marrëdhënie personale me gjithë secilin prej nesh. Nëse dëshironi të filloni këtë marrëdhënie dhe të siguroheni që të kaloni përjetësinë me Krishtin, ju thjesht duhet të pendoheni për mëkatin tuaj dhe të kërkoni Jezus Krishtin të bëhet Zoti dhe shpëtimtari juaj. Nëse ju e keni hedhur këtë hap besimi sot, Unë ju inkurajoj të ndani vendimin të uaj me të kryshterë të tjerë në një shërbes të besueshme apo në një kishë lokale dhe të vazhdoni të rriteni në besimin të uaj. Përëndia ju bekoft dhe unë pres me padurim të ju në programin arqëm, pikërish këtu në moment vendimtarë.